kanë fytyrat publike. Se sa është e vështirë ta mbash një mesatare duke ndarë personale nga profesionalja e tregon vetë afërdita. Fatmirësisht nuk kanë qenë pjesë në cilën jonë përfolius e me qenë me pjesë të ashe thëmëve, për arsye se mendoj që unë personalisht e krijoj një mburoj rreth tyne edhe si që the nuk i ekspozoj jashtë mase ose nuk bëjmë veprime në cilat i kishim tërhek persona si kurse jo në media për me nxjerë diçka prej kontestit të fjalis ose prej kontestit të sjelljeve. Tani erdhi koha të flasim pak edhe për muajin e ardhur kur afërdita e shijoi si opinioniste në edicionin e parë të Big Brother VIP Kosova. Fraza e saj që shpejt ju bë virale ishte pa dyshim, shumë bukur po dukesh. Por, çka fshihet në fakt pas kësaj fjalie? Po duken shumë mirë. Mu duk kaq bukur që shduken, mu duk kaq bukur që shduken. Mu duken shumë bukur, mu duken shumë bukur. Kom pas qëllim me përdor fjallin që po duken i bukur, sepse në momentin kur jom kyç në projektin e Big Brother, unë nuk e kom dit në qka po futem, për arsue se nuk e kom për cjell për para. Edhe kom pa që si një qëllim i komplet projektit të opinionistve edhe njerëzve të cilët e udhëheqin është me i kritiku. Ato e marë parasysh që nuk i pëlqen gjithve kritika, ato e marë parasysh që ata njerëz kanë qenë të mbyllun, unë e kom pa që kanë nevoj një ocek anën pozitive. Me gjithat është shumë e rëndësishme me pas një mindset pozitiv që kur do ndikon me të kritiku, me nisë butësisht, me i thonë që duket mirë, me acek pjesën e mirë, që dhe sot për duke shumë vukur, dhe pse nuk e grim të mjaftushëm që shumë thaë në thilem, mirë po unë mendoj që se cili njerë e ka një andë bukur. Kështu që edhe ata me sjellje kanë qenë, ko pas kohe, edhe është ka qenë e pritshme që në atë ambient të mbyllur, me presion çfarë kam përjetu, që kam pas nevoj për dikon si afërditën, një tregu që me të vërtet jam bukur, të bukur edhe që jo rastësisht gjithë janë aty. A është prejka jo që ju bëm meme e rrjeteve sociale? Jo, mu më ka duk shumë simpatike dhe po marrë shumë e sportivitet, mu ka pëlqy që influenca ime i ka ndiku njerëzve që s'paku me përdor këtë fjallë, se unë e sha në rrethin e vajzave, sendin e parë, kur të shohin të një vajzë bukur, mundohen me gjetë anën e keqet asaj vajzë, me gjetë nëse si ka flokët bukur, nëse s'është vesh mirë, nëse ka ndo një defekt, nuk ka njeri perfekt, nuk ekziston perfekcion. Kështu që ajo që unë e kom ndiku, që njerëzit me përdor, mu vjen mirë sepse ka kriju një pozitivitet në mesin e njerëzve. E kom arrit që limit. E pashmangshme ishte pyetja për finale në këti formati ku triumfoj Stresi. Po afërdita, a e ka po natën e spektaklit të fundit? Stresi! Pa jo, finale nuk kom bri me shiku, për arsye se kom qenë në Paris, në Udhëtem, me vajzën edhe me kishën ti me Agnesën. Mirë po e kom përcjell normal për mes rjeteve sociale, sepse më ka interesu me pas e cili prej personajëve që ka qenë mranda, është vlerësu si fitu si publikut, sepse ajo të regon që masa mirët edhe vlerësan vetit e personave që kanë qenë mranda. Realisht, Big Brother është një eksperiment social, që nga të regon personalitetet të ndryshme të njerëzve që realisht i kemi në Kosovë, jetoj në Kosovë, në zhvillojnë jetën Kosovë. Po ti afërdit, nëse do të bëj ftesa për të qenë banore edicionit të dy të Big Brother VIP Kosova, a do të pranoje? Prapë thëmë jo. Absolutisht jo, për arsye se unë jam person që muj me funksionu e izolume, unë jam person i cili e adhuraj udhëtimet, lirinë dhe pikrisht kjo ka qenë dhe një prej arsyeve që më ka pengu me vazhdu deri në fund projektin, sepse kanë fillu me qenë disa thashe thëme për shkak të me qenë afër vajzës, keq kuptime në vërtet të deklaratës që e kom japë për tërheqen time, për çështje personale. Realisht mund ka konsumu shumë kohë, nuk e kom ditë
para se mi hyqim konsumanat shumë ko, edhe me qënë se kanë qenë projekte para prakisht aranjume, mu ka duke arsyshme që me u tërhek edhe me vazhdu me pjesën time, sepse unë nuk kom qenë protagonistja e Big Brother, ata kanë qenë banorët, edhe rolin tim ka mujtë me vazhdu dikush tjetër. Aty që pikrisht e ka vazhdu Anita, e cila gjithashtu është duke bukur, edhe ka qenë normal shumë e mirë në disa prej primeve që e kom përcjellë. Për gjithë shka falem përveç për pages, a është paguar mira fër dita duke qenë se ishte ullu në karigën magjike opinionet e të cilve ishin teje të rëndësishme për mbarvajtjen e lojës. Është qështje personale, edhe apo mendon që shkoj dipun ku nuk paguna mirë me këton këtë bagaj të karierës që e kam.